Apolin, një romancë brenda Big Brother VIP 3, Rik e Roqi përqafon Meritonin teksa përgatisin mëngjesin. Ma zbukuron mëngjesin. Në shtëpinë e Big Brother VIP 3 kanë filluar edhe afrimitetet mes banorëve. Kështu këtë mëngjes ka pasur një diskutim mes tre prej tyre se kush nga banorët sot mirë mëngjes. Rik e Roqi me sa duket është e pa kënaqur nga shumica prej tyre, ndërsa veçon Meritonin për të cilën thot se ja zbukuron mëngjesin. Diskutimi. Rike, kur zjohet thot mirë mëngjesi, me dashuri, përtasin si kur janë në stadion, më hikën truri. Ervini, të pakët janë banorët që thonë mirë mëngjes. Rike, vetëm Meritoni, qesh, jo, Meritoni. Meriton të zbukuron mëngjesin e bukur, të zbukuron mëngjesin energjin e mirë. Ervini, shtyu andej qifti, puthoni përqafoni andej.